Se sa dhomba. Ki kujdes. Po zemra, po ti nuk i lëviz, ati një peshk. Prej ti e ki, prej ti e ki. Jo, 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 jam shumë mirë. Ti e një peshk. Po këtu ka kamera? Jo. Jo, dhe kamera nga mrapa. Nisha. A më ma, lërnë që i këtë lutëm. Po si e shtrirë, Romeo, kur të shtrirësh? Ka ma, morë mba. Po të lutëm, se bëmë këshu? Po të lutëm, po të lutëm. Rire atë li aty, pa flia aty se të në lodhe. Qitë e këtë? Po së të rinit do të këshu? Pa tim se se do mësosh me dyja stëqe pasaj, do mvi keshë të marë. Më mirë, a, bravo. Qitë e karamirë? Të futesh të kjo që jasë? Jo. Kesh bulot e ka, bulot këtu po. Zemra, vetëm një tek i organ. Po, për sot i nuk është termika. Po, futë poshtë asaj, është pitë. Jo, se shumë e hollë. Beso, se hollë një. Oke. Ja. O, pishë! O, zonë, unë nuk më ndërë. Unë nuk më ndërë. Po përre mirë, o i kam dhëmë në tjetër. Ninja, më qeshët, më qeshët të shëshëmë. O, zonë. Do flejë që tani. Po që do përsh? Do... Do flasë. Unë e sot jam... Po, ke drejt, ja, po bojmë i gjion t'i kem vend tjetër. Në të përrime. Unë e sot jam shumë trip me palëgju Barcelona. Shumë trip me palëgju Barcelona. Hajda. Po ashtu, pra Allah. Do shtriesh apo nuk do shtriesh tani? Ku janë 10 minutat e mija para gjumët? Na është do. Hajda. Por zotin që këtë e shmirë dhe ratë. Isha, nuk mundë. O, nuk mundë. Po si do... Po që do bërë? Po që do bërë? Flejni, flejni. Si mi të flejë që tani? Flejë gjumë. Duhet të ambientojmë njërë. Që është kjo teren? Qa ke që më shëf kejsh? Qa ke? Jo, jo ishte në ditë. Ime mbi kasht. Jo se do futemi atje. Natë në mirë bërë. Si? Si flenë këta? Ju po fleshit interesant. Na flenë më ndyrë. Në mejtë të hejtë. Hajde t'i eqon. Ma hisha man. E dikush është njish... Kemi t'ik. Po pse, a shuflini juve? Po ja, shuflini. Dija. Me në pojë që shuflini me në? Si flini? Bo, bo... Po ma... O, Romeo, më jep një thik, vla. Po pata. Zemra, po për qa i ke lidhur? Unë si lidha. Një lidhja i me zorë, sot se ishin këtu. Të lëshume, edhe jam për gjumës. Edhe ja futi t'i dhe me nuk e minoja që të përfundoja kësu, kuptam? Bo, o Romeo, ajde në pak, brava. Në ma. Qa bëhet tu? I të si gjo. Durojnë qikëm. Unë e kam qef me i ven atë ishim... A, po. Kujdes. Ma jep një. Kujdes, Eidi. Ma jep një që tani. Kujdes, Eidi. Qa po boj? Ma jep një që tani. E hëngrat e që të dashtë. Jo.